Për pak do ta kam në studio këtu zotin Butrin të Pasha, me cilin do të flasim për shfaqjen e sontme, e cila do të jetë premier në teatrin Faruk Begolli këtu në AAB. Para se të kem Butrintin në studio, do të ndjekim edhe promën e shfaqjes, pra sonte do të jetë, edhe gjithashtu do të dhurojmë një tri bileta për ata dashamirët e teatrit. Shfaqja fillon prej orës 19. Detajet tjera do të na sjellë Butrinti, cilin do ta kemi vetëm pas pak këtu në studio. Diska ti o sot, ma mirë kesh kombinu me thonë falë shef, ama une nuk e pi alkohol. Ishtë abu është pak ma atraktiv? Po, tu të kisha marrë në hotel, edhe të kisha lonë kitë natën para zjarë. E një mëtë është maj parëmëseshme. E ka marrë dhe licencë për më vozit aeroplan. Të një një bince për ty. Jo, Bella! Stop! Okay! Shëndetje, zëti Karlo. C'est équipe. Ok, tani do ta pres në studio Butrindin. Butrind, mirë se na vjen në emisionin Frekuencë këtu në ATV dhe në A-Radio. Butrind Pasha, regjisori shfaqjes Brinat, premierën e së cilës do të keni mundësi ta ndiqni sonte. Butrind, mirë mëngjesi, mirë se na erdhe, qysh je sot? Mirë, super. Butrind, nuk e di, në bazë asaj që dëgjojnë normal, prej regjisorëve, sidomos prej regjisorëve, por ndoshta edhe më shumë prej aktorëve, në prag të shfaqjes është një far adrenalinë, jo ndofar ethësh, sidomos në prag të premierave. Qysh po ndjehesh ti në prag të kësaj premiere? Ani pse je profesionist i kësaj lamie, megjithatë, ka një emocion? Rob, jam gëgja i lecun sot, ma kanë lecu punën ekipa, në fakt. Mm-hmm. Edhe jam gëgja komod që një 3-4 dit. Okay. Po më doko që është punu që ajo, shka kemi mëndu edhe shka jemi të punu që një muje gjys. Edhe të shojmë qysh për napret publiku sonte, edhe apo rrim me përqum mesajën qysh e kena mëndu. Pa. Thjesht e kena pas një marveshje edhe të shojmë apo aprovohet, apo kryem bisedimet me publiku. E kështu zakonisht të ashion ma shumë premieren, apo reprizën e parë, dytë, tretë, etjere? Premiera normalisht i ka ato emocionet e veta, po ma shfaqja shkon të bëhë ma mirë në reprisa. Edhe të bëhë ma mirë, edhe publika, besoj edhe mendoj është ma mirë, se vjen ma sinqirt, nuk janë njerëz të profesionit, që janë profesionist, nuk njën ato shushërimat, se dikush e di, nuk po dyshoj, dikush vjen që ta dëshiron suksesin, i bëhet zemra mal ty, për ty, për aktorët, për krejt që shfaqja po ecë mirë, dikush tjetër i fladitet shpirtin nëse ka ndaj dështim, jo dështim, ndaj ngjecje, ndaj çka po di unë. Kështu që ndoshta edhe aktorët besoj ndjehen më të relaksuar në reprizat para, dyta, treta, etj. Po çajo përballja por me publikun është goxha e rëndësishme, sa dhe janë disa momente që na si kemi parashiku çfarë impakti mundën më pas te publiku që vjen me pas shfaqjen. Okej. Okay. Edhe kur kryet që ajo përbali, mas ne e kemi një farë rezultatit parë, që qysh po reagojnë, qka po pritet. Shfaqja Brinat është Bartletit, ndërsa ti e ke sjellë në verzionin, në frymën tënde, po besoj këtu në AB, në teatrin Faruk Begolli. Po, është një tekst, i thuhet tekstin një akt shë, do më thonë, mm-hmm. Vesh një akt. Okay. Nuk nalë ndrit atë më parim. Edhe është një farë, në thojza, kisha më thonë një ring i boksit mes tri personazheve që i lujnë disa brokerat Wall Streetit. Okay. Edhe po presin më taku me shefin e tënë. Dikush ka me jetës për punës, edhe si këtë njerës do më thonë që luftojnë për jetën e vetë, është një farë, e këmë bua dhe një farë postimi, si më thonë, është një farloj elegjie për mm-hmm. njërën modern, se qka e në gjendje njërës me bu për
një vend punë, jam gjendin ka njëra dhe me arru vetë vetë. Okej. Më të rëgën rolet kryesore, sa aktor dhe të ketë, sa zgjatë shfaqja? Shfaqja zgjatë një orë, edhe aktorët janë Valmir Krasniqi, Orta Lahu, Tristan Halilaj dhe Blen Sulejmani. Okay. Më pare jemi janë një generat e re aktorëve, shumë të mirë, janë shokët, në radhë parë shokët dhe kolekte me të vlerë. Këtë pytje dhe edhe doashta tua parashtroj se shka kanë të veçantë këta aktorë që ti ke vendosë dhe i ke përgjedhë të jenë pjesë e kësaj shfaqe? Të veçantë kanë energji. Energjin? Po, se shfaqe është shumë energjike, shumë shpejt edhe gogja vim kondicion, kisha thonë, gogja kondicion, gogja guxim, me lujtë si role, edhe talent, normalisht, që shumë talentur. Butrin, shka thonë për ty kolegët, sidomos aktorët, a je zërshëm e punu, a je tip nervoz, kërkus, po se po, nuk po dyshoj mirë, po është e letë, me punu, se me regjisor, nuk është gjithmonë e letë me punu. Unë fakt punej, unë punej si moratorë. Mas epitetin që ku marë mas shumëti dhe që më pëlqenë mas shumëti për vetë vetën është që jem shumë punëtor. A je shumë punëtor? Pa modestim. Beautiful. Po kur ndodhin ato... Kur tjetër ma shumë. Kur ndodhin ato momentet kur... Sepse edhe temen e kemi sot të tilë, kur bani me nerva, si e te i kaloni atë situatë? Sidomos në prova, themi. Jo, veç marë pauzë. Veç marë pauzë. 5 minuta dhe jem okej. Atë kanë ndodhë ndojherë me dalë prej vetës, me bërtit, mi u gjuj dikuj, ma ne mu këthy, mi kërku falje, tjere, tjere? Jo, asë njëherë, se kom një farë koncepti që nuk besojnë falje, edhe, do më thonë, asë njëherë nuk kom qef marë punë, asë do mësën të atër me një proces profesional. A menon që regjisorët e mirë nuk ka nevoj, do më thonë, kur je shumë profesional edhe din që ka dënë, nuk besoj që ka nevoj marë diri të qajë bërtima, që ndodhë ka njëherë? Se ma sa ne i pëthoj një Roberti s'fe një teatin, unë për një, unë qëtëro që s'po di me bo, po... Të djelen fillon në festivali teatrove në teatrin Adriana në Ferizaj, do t'jeni me këtë shfaqe, me brinat. Po, fatmirësisht ka ndodhë një gjo shumë më mirë, që më karë mirë, se unë relativisht i takoj gjeneratës e rejtë të regjisorëve. Edhe jam pjesëmarrës me dy projekte teatrore, dhe më thonë që jam produksionet të ndryshme, edhe që jam punu në kohë të ndryshme, po jam të viti 2021. Është shfaqja Brina, dhe më thonë prodhemi Art Image, edhe është shfaqja Farce në Wall World, dhe më thonë që janë ditët e shtunë dhe e djelë. Ke punu paralelisht në dy projekte? Jo, ajo është punu është shfaqja ma herët, është teatrit Hadesheu në Gjakovë. Okej, mrekulli. Qka pas normale pret edhe e shpreson që do të vi suksesi me shfaqjen brinat, e jeti punu di shka tjetër, të ri përgadi di shka tjetër? Po, realisht jem të prit me fillu të honën kismet, në shfaqje tjetër të re, që s'kisha do shumë me kënës, po është një shfaqe tjetër tematik, tjetër... Zakonisht jam ma shumë i apasionun mes mas tematikave urbane dhe më gëgja sociale në teatër. Okej, për ndryshe shfaqja Brinat, regjisori cilin kemi ndirin dhe knasin të kemi në studio, zotin Butrin Pasha, e tha dhe Butrin më herit luen Valmir Krasniqi, Tristan Halilaj, Arta Lahu, Blin Sulejmani, do tjetë sonte në teatrin Abë Faruk Begolli me fillim prej orës 19, edhe 3 bileta ne kanë dhuru për ata që dojnë teatrin edhe që janë mërzitur ne të mbyllë në përshtëpitë e tyre edhe dojnë marrë me poshfaqin prej orës 19. Pasi ta përfundoj bisedën me Butrintin do t'i japë këto 3 bileta dhe nuk do t'i ndoj, po do t'jetë një person i vetëm dëgjues apo shikues që do t'ja dhuroj, sepse në teatr tek e fundit nuk shkohet vetë. Po pesaj, si qytetarë civil. Unë është kaj ka njëra. A ti nuk dënë me të përzinë e koshë në atë? Jo, normal, ajo më pare më shumë knaci më shku veti dyti, së pako, po banë edhe vetëm, se jo. Butrin, shfaqja du të ketë edhe repriza këtu në teatrin Abë Faruk Begolli, apo jo? Pa tjetër, du më dhonë është bo, du më dhë nuk përbëj, nuk përthëm se du të më thonë, po është të bo një punë e jashtë zakonshme në Art Image, një koncept i rimbi të atri, një strukturë menageriale e jashtë zakonshme. Po, gjak i ri. Gjak i ri, po, edhe
i liri producente është të bo punë të jarë zakonshme, është të pru një furmë të rejtë të teatret, edhe më karë shumë mirë që më kanë përzgjedhë që me qenë pjesë e kësaj nisme, që shpresoj që në të ardhme në kom me qenë histori. Edhe shpresoj që repriza ka me pas, dhe një mirë që ka ka teatri Faruk Begulli, është që shfaqet zakonisht ka një jetë të gjatë. Po. Më parem si artist e vuj që të pjesë për shkak se shfaqet tona vdesin për menaxhment. Kjo, do shta me ditë arsyen si pas jush, pse nuk kanë një gjatësi, ti po thu që menaxhmenti është problemi kryesor, apo? Do më thonë është diçka që diskutoj edhe në shpe, edhe në kafe, edhe në punë, se ka shfaqe që luën që 50 vjetë. Pa. Më parim, ka aktorë që vdesin, dhe vjen dikush tjetër që i zavendëson, okay. Por produkti, shfaqja, koncepti nuk përfundan. Okay. Kështë qenë, mendoj që kështë qenë praktik shumë e mirë me pas edhe në Kosovë me fillu me u trajtu që kjo pjesë, për shkak se është më kati madhë me punu 2 muj, 3 muj, 5 muj, në varë qëfar procesi e tu kalu, edhe mos me zgjallë shfaqja është gëgja dhemshme. Ose mundat me pas një ndërprejrë, po me vazhdu mas një kohë e prapë. Ok, unë të uroj sukses e ty dhe komplet kasës, aktorve dhe komplet ekipes, edhe uroj që edhe kjo shfaqet këtë jetë gjatësi, kështu nga përcil generat pas generate, edhe gjithashtu sukses edhe të djelë në festival të teatrove në Ferizaj. Faleminderit shumë, Rob, që më këftu. Faleminderit juve. Është teatri. E di që keni, e thash edhe më herët, s'di a ka nevojë me u përsërit mirë, po në prag premierave keni punën pesk, megjithatë, je zgjuke art, falenderoj shumë dhe ju shkoh mbash. Shihemi mbrëmje. Tjetër. Ja sot ja kurrë. Hajde Butrin, s'natë të mira. Ciao, ciao. Tung. Butrin Pasha ishte së bashku me ne, folëm për shfaqjen në Brinat, premiera së cilës do të jetë sonte në teatrin AB Faruk Begolli me fillim prej orës 19. Telefonuesi i pari që do të më telefonojë me një fjalë dhe do të ketë mundësi me arsonte në shfaqje në premier, do t'ja dhuroj 3 biletë.